futemi ke Battle Royale. Më pas klikojmë ke 3 vijat më lart djathas. Klikojmë private. Do klikojmë ke shtëpiza lart djathas, ku janë frencat. Ok, këtu do inserojmë ID roomin, roomin privat, do me thënë, dhe do t'ja u japu unë gjithë që ta inseroni. Dhe ndërko, kjo është një video ilustrative. Ok, formojmë ID roomin, ndërko. Ok, klikojmë, klikojmë ke search-i. Dhe këtu na kërkon enter password. Ok, inserojmë passwordin. Në këtë rast e kemi 123147, klikojmë join. Dhe ja ku e gjetëm roomin privat. Të gjithë ju ndiqni këtë procedurë dhe do jetë okay.